Dhe, ka një sigje nga fudave pa drejt. Ktu? Po. E ke gabim. Ka një që ka diplomë dhe heqin nga puna I çojnë në shatra, ka një Shqipëri që pa diplomë me diploma falso. Në Shqipëri që gjë? Po. E pa mundur. Si e pa mundur? E pa mundur ta them unë. Ja, shiko. Kjo është një diplomë falso. E personit që I ka zënë vendin e punës, shikoj, në përgjigje të shkencës tuaj me datë numër 2018 për konfirmim diplome, diplomë regjistri e Universitetit Elbasanit, vjen përgjigja që nuk është paraqitur para komisionit drejtun institucionin për rikuperimin e AMZ-s dëmtuar nga viti 97. Për rrjedhoj, nuk mund të konfirmojmë që kjo diplomë është lëshuar nga Universiteti I Elbasanit Aleksandru Gjovani. Nuk e konfirmojmë. Po bën vakin. Kjo është lëshuar. Kurse kjo është një diplomë bachelor, mësuesit për arsim fillor e pranvera Hajri Shallarit, me vul, me emër dekani, me firme, me gjitha. Dhe heqin nga puna këtë zonjën. Dhe qojnë atë me diplomë falso, pa konfirmuar me diplomën. Ku e diti që qoftë tjetra se ka? Ja mësim në shkollën. Ja, stop para sa. Gjithë rasti prej 11 vitesh jam mësues definitiv. Në datë 25 drejtoresha e shkollës më tha që duhet të transferojmë, duhet të shkojë në shkollën e Strafisës që është 2 orë larg. I kam thënë që të shkojë mësues në Kjo. Në Grevë, në Zhep, absolutisht nuk ka ndryl, jo tek Britani. Por të ka asë një mësues tjetër, ta një do marë drejtoresin e shkollës direkt dhe drejtoni do vazhdoj ati ku ka qënë. Drejtani pasi komunikuam dhe me përgjegjësin e zyres arsimore të skraparit, na tha... Ky është drejtani, pra drejtanin, u desh të ndërhyjnë të emisionin stop. Dhe ajo drejtori e shkollë, që quhet Albana Bakiasi, mos jo fshaka bim, e kishte quhet patë drejt, 2 orë largë në një fshat. Po jo e të mësojnë dhe ata. Dhe u deshën emision investigativ, Të shkollin gazetarë të zyra e simore dhe e këtyre në punë. Shumë mirë. Tani, kujtoj se drejtoresha e harroj. Ngeli në punë. Po jo, sepse ka edhe të motën që ishte me diplomë të sakt, e ka marrë drejtoresha të shtijak marrëja. A që që drejtoresha? Dhe ajri mirë. Dhe po, që të mos jem unë a i që I the, jemi lidhur direkt, në kanë marrë nga Amerika, familjarët e zonjës. He. E mësuses. Dhe në amore dhe, atë lidhemi me telefon, me Skype, do të lidhemi tani direkt nga Amerika, me Zotin Shallari, I cili do të na tregojë se si është historia tamam. Zoti Shallari, përshëndetje. Përshëndetje. Si më dëgjoni, mirë besoj? Po, të dëgjoj shumë. Si jeni, si po ja kaloni andej me këtë situatë, korone, virusi? Mirë, mirë, shumë mirë. Okej. Më keni thënë që keni patur disa probleme, disa shqetësime për këtu. A mund të një thush të lishikusit të mamë cila është halli problematika që ju keni? Po, pa tjetër. Tani, që pa filluar që është partia socialiste, në 2018, po? Në 23-ës është larguar me dëshirë të saj mësuesja e ciklit të ushqyer. Po. Në shkollën nënvjeçare Krevë Shkapar. Dhe motra ime ka qenë mësuese në fshat tjetër. Ka bërë kërkesë për drejtorisë të shkollës për të transferuar në fshatin Krevë. Po. Është banore e këtij fshati, prandaj. Motra ime ka mbaruar studime të ulët. Po. Edhe vendi punës në këtë shkollë ka qenë i vështirë. Tani çfarë ndodhi? Zyra arsimore Skrapar nuk pranoi që të transferoj motrën. Por në vend të saj, punësoj një mësuese me shkollë të mesme. Pa diplomë të shkollës lartë, dhe më thanë. Po, kjo nuk e kjo shkollë të lartë, një të me shkollë. Aha. Janë drejtuar këtë ministrit. Po? Për këtë po, dhe ka reaguar gjithë të fikit të
dhe motra ime është transferuar në shkollën e Greve. Por, deri në shtator 2018, sepse në shtator 2018, mërëpan një mësuse me diplomë falsë. Me shikoj se po e thoni, do të thonë, po thoni që janë mësues me diplomë falso. Po. Këtë e keni të sigurt, garantuar. Jo, unë kam përgjigjen e Universitetit të Elbasanit, kurse ka diplomë falso. A mund të përsërisësh edhe një herë, lutem afrova edhe pak te mikrofoni që të na vinë sa më qartë fjala? Po. Po. Pra ju keni që thot? Po, mësuesja që e mëru në shtator 2018, kishte diplomë falso. Po, si e vërtetoni këtë? Kam gjigje në Universitet e Elbasanit, që thot, sa ju diplomë nuk është shkuar në Universitet e Elbasanit. Po kjo është çështje për prokurori, e kanë çuar në prokurori? Po ka kaluar në prokurori, po ka 4 vite. Dhe cila është përgjigje? Nuk kemi asnjë përgjigje se çfarë bën. Pra ju nuk keni përgjigje nga prokuroria, megjithëse prokuroria ka 4 vjet që merret me këtë çështje. Po nuk ka asnjë përgjigje nga prokuroria. Po, me këto strukturat e reja, me spak e me strukturat, po, si përshrit edhe jetë lutem? Më falin se, nuk du gjojsh dhe shumë qartë. Me këto strukturat e reja, spak, a jeni marë, a ka shku njeri, a djetë do i gjë qarë bëhet? Jo, nuk kemi interesuar në prokurori që është të tjene. Dhe sa veta janë të ajo shkollë me diploma falso? Duke filluar që nga drejtoresha e shkollës ka diploma falso. Që nga drejtoresha? Po, janë edhe 4 mësues të tjerë me diploma falso. A, ju keni ndonjë lloj dokumenti që e vërteton këtë? Për drejtoreshën e kam mësues të tjerë nuk kam dokument, por kjo vërtetohet kollaj sepse ata kanë qenë të punë me kohë të plot. Po. Dhe diplomat i kanë, sikur kanë mbaruar studimet me kohë të plot. A kanë qenë në punë me kohë të plot? Dhe diplomat ndërkohë i kanë sikur kanë mbaruar studimet me kohë të plotë, në të njëjtën kohë kur kanë qenë punësuar. Po. Të faleminderit, a mund të na thoni edhe herë emrin e drejtoreshës shkollës? Nuk të dëgjova mirë sepse nuk dëgjosha më fal. A mund të na thoni edhe një herë emrin e drejtoreshës të shkollës dhe emrin e shkollës? Po, drejtoresha e shkollës quhet Albana Bakiasi, shkolla nënvjeçare e Gjermës. Të faleminderit shumë, të faleminderit shumë që e ndaq shqetësimin tuaj me ne. Ne po e bëjmë publike dhe shpresojmë që të shkojnë në veshin atyre që duhet të dëgjojnë. Megjithatë ne do vazhdojmë edhe ta investigojmë si çështje. Të faleminderit dhe të përshëndesim Murat. Të shtoj edhe diçka. Po. Aktualisht në dy njësit administrative që është kjo drejtorish, nuk ka asë një mësues me shkollë të lartë. Asë një mësues me shkollë të lartë? Asë një mësues me shkollë të lartë. Kuptova. Dhe mësuesit janë jashtë profilit të gjithë, ose me shkollë të mesme, ose me diplomë falso, ose janë në pension. Kanë dalë në pension për 2 vitës, 3 vitës. Kuptoj, kuptoj. Do bëjmë një përpjekje me gjithë se është periudhe vështirë, se është kohë fushate, që të lidhemi me ministren kushit arsimit dhe të marim një prononcim nga ana e saj. Unë kam folur me ministren arsimit në telefon. Po?
Dhe më ka thënë që do merret me këtë problem dhe do të kthej përgjigje, por nuk më ka kthyer përgjigje. Ë 2 muaj ose 3 muaj në mos gaboj. Atëherë do ta provojmë edhe ne, ta shohim nëse ka përgjigje ministri apo jo. Në rregull. Po. Faleminderit Murat, përshëndetje. Faleminderit shumë. Gjithë të mira. Gjithë të mirat. Hamo. Ministre e jote. Si ha? S'kuptova gjë, unë shumë mirë ishte edhe. A ishte shumë mirë që drejtoresha e shkollës me diplomë falso? Pa çfarë problemi ka? Falso sepse gjatë kohës që ka kenë punë pa ndërprerje, ka bërë edhe shkollën pa ndërprerje. S'ka asgjë. Si mund ti bësh ti nga fshatrat e skaparit Tirane? Po s'ka asgjë, ismë. Si s'ka? Po tani ka përparuar teknologjia e ecin njerëzit e bëhet e bëhet. Do të thonë, e qartë që tani bëhet me teknologji sepse i duhet një diplomë. Jemi unë ti këtu. Po, mund të jemi në plazhin tash. E qartë. S'ka në gjithë gjejë. Po. Unë thëmë që të shkëputemi për pak publicitet edhe këthemi, sa të sharoj ty të mamë. Mirë, sharoj. Pa të ndërë sponsorit tonë këtë afon të dhe. Publicitet, këthemi mas pak.